Sigurisht që dhimbja për babën tim dhe mungesa po rritet më shumë, por që forca dhe krenaria janë më të mëdhaja dhe po e mundin atë. Andrra e tij ishte bashkimi i trojeve shqiptare. Në emrin tim dhe të familjes Imeri, ju falënderoj me zemër secilin nga ju që jeni këtu me ne, që përgjatë këtyre 2 viteve keni qenë me fjalë dhe me vepra ngat nesh. Sigurisht që dhimbja për babën tim dhe mungesa po rritet më shumë, por që forca dhe krenaria janë më të mëdhaja dhe po e mundin atë. Emri dhe vepra e komandant Gani Imerit do të vazhdojnë të jetojnë me neve gjithmonë, do të vazhdojnë të jetojnë me mua, me Visarin, me juve gjenerala, me juve bashkëluftar, me gjithë juve që keni bashkërrugëtu me të, dhe sigurisht që ne nuk do ta çojmë amanetin e tij në vend. I përjetshëm kujtimi për komandant Gani Imerin, i përjetshëm kujtimi për gjithë dëshmorët, martirët e vendit. Lavdi, faleminderit shumë e Zoti ju ruaj gjithëve. Faleminderit shumë. Sot u bën 2 vite që kur i tham lamtumirën e fundit, njeriut që dha shumë për këtë vend, mikut ton, luftëtarit, komandantit, udhëheqësit të luftës. Komandanti e la luksin e perëndimit dhe ju bashkua radhëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, luftoi deri në çlirimin e atdheut, udhëhoqi batalionin me shumë sukses, edhe pas luftës, mori pjesë në ndërtimin e institucioneve, e deshti këtë vend shumë, e deshti Dumnicën, e deshti Vushtrrinë, e deshti gjithë Kosovën, e deshti shqiptarinë, andrra e tij ishte bashkimi i trojeve shqiptare. Por në atë kohë, ishte vështirë Ganiu prej kësaj malësie, shkoi në Austri për me siguru kafshatën e gojës. U kthye nëpër ato shtigje, nëpërmes Shqipërisë, nëpërmes bjeshkëve të Nemuna, edhe duelën në Shalë të Bajgorës. E rroku armën, jo vetëm për vete, por bashkoi, atij nuk i priu askush, ai i priu vetë sepse kishte leadership. Leadershipi i tij bashkonte shumë njerëz rreth vetes, ashtu edhe ndodhi dhe në një zonë ku ishte mjaft vështirë të organizohej lufta. Ai me vendosmërinë e tij, me ndihmën e shokëve, shumë shpejt i organizoi popullatën dhe krijoi një batalion ndër më të suksesshmit në këto onë.